Zyra vendore e regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Durrës, e njohur ndryshe edhe si hipoteka, është përballur këtë vit me një numër të madh aplikimesh. Këto aplikime kanë qenë të shumëfishta gjatë muajve të verës, pasi këtu ka ndikuar edhe kthimi i refugjatëve për pushime dhe dëshira e tyre për të sistemuar dokumentacionin lidhur me pasuritë e paluajtshme që disponojnë. Në një intervistë me drejtorin e këtij institucioni, Jurgis Qyrbja, mësojmë se numri i aplikimeve të drejtanishme ka shkuar në rreth 20,000. Ndërkohë, vetëm gjatë muajve korrik dhe gusht, aplikimet e kryera kanë qenë mbi 4,000. Deri në fund të vitit parashikohet që numri i aplikimeve të shkojë në 30,000. Për këtë, sipas Qyrbes, janë marrë masa organizative duke shtuar oraret e pritjes së popullit deri në përfundim të plotë të kërkesave ditore. Kjo ka dhënë efektin e vet, pasi është përballuar dyfishimi i aplikimeve të momentit, si për certifikata pasurie, për kontrata shitje banesash e të tjerë. Kjo ka sjell edhe respektimin e afateve për dorëzimin e dokumentave të kërkuara nga klientët. Në periudhën e verës që vinë që kthehen dhe emigrantët në Shqipëri për pushime, vinë edhe në zyrën e regjistrimit për t'u pajisur me dokument pronësie dhe ky numër është dyfishuar. Vetëm në periudhën korrik gusht, numri i aplikimeve, numri i kërkesave për aplikime është rreth 4,000 aplikues që janë paraqitur në zyrën e regjistrimit Durrës. Po ta marrim nga janari deri në periudhën e gushtit janë rreth 20,000 aplikime që janë zhvilluar në zyrën e regjistrimit. Çfarë masë të organizative keni marrë për ta përballuar këtë fluks tashmë? Sa keni marrë personel që keni pasur kufizuar? Personeli është i njëjtë që kemi pasur, por po punojmë me orë të vona, deri në me orare të zgjatura që të mbarojmë aplikimet me qytetarët. Sa është afati i përpunimit të një dosje të kjo, për dosje që nuk ka probleme gjyqësore të mbartë mbi vendosje si tashmë? Afati i përpunimit të dosjes është rreth 10 ditë. Sa dosje mendoni që mund të propononi deri në fund të vitit në këtë institucion? Deri në fund vitit mund të shkojmë rreth 30,000 dosje të aplikuara të përpunuar në zyrën e regjistrimit të Durrës. Në shtimin e volumit të punës pranë zyrës vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Durrës, ka ndikuar edhe procesi i legalizimit, i cili ka sjell shtimin e numrit të aplikimeve.